Si analizon këtë? Cilën pjesë? Këtë ortaken e hyrjes. Unë i thashë dy fjalë tani. Ja thash se Mu merri më ka surprizu pak, me thënë drejtën, me ë? këtë lëvizje. O, dakor, Se edhe unë shumë. Kur pash këto klipet, kishte nxjerrë i çik kështu, ato thënë e vogle. Pjesa ku i thash me piano, që ishte ajo piano që i thash duhet të lëvizësh pak, ka qenë dita e të premte, të shtunë, të shtunën. Do të thonë, jo ditën që era në ditën e nesërme nga masditja. Ka qenë ditë thash unë se po e shive kjo as po fliste, as po bonte, e urtishte ti, pule, thash vol që s'bëj vi vezë në Një ditë. vezë ditë. I thash unë të fol pak auto ka i kohë, jepi mendim, bëj diçka, kupto, mos rrish, do të thonë, jepi çik vetes hapësirë. Jo thjesht rri, do të thonë, futu pak. Se avash avash të të njohin, të njihësh edhe krijosh ato relatet tua, pëlqesh me dikë, s'pëlqesh me dikë, kesh kontakt, më të thash. Edhe më surprizova pastaj ku fill, nuk e di, nuk më pëlqyen ça disa gjeste që ti ke pa, besoj edhe më mirë. Bravo. Deri për lepujt ato. Disa gjeste edhe më mirë edhe disa fjalë që mënyra të shprehjes ishte shumë e gabuar. Nuk më pëlqeu shumë. Plus e si që drejton në Mozës, disa provokime shumë të ulte që unë ja thash tash që mënyra si ke fol, si po kështu? vepron, Klevisa. E thash ku ishte tavolina tani, mënyra se si vepron, si po vepron e thash, e para, mënyra si po flet dy, ki kujdes e tha. Ja thash për të mirë se nuk du që dali personazhi i keq fundit se është e vogël, ka e rrugë për para, mos t'i prishit ajo figura e lezetshme që duhet nga ekrani, si aparancët e kështu, mos mendojnë për keq, ja thash. Ama i thash i gjë. Qose se është dhe i çik kështu kokë fortë. Çfarë? Është dhe kokë fortë. I thash që nëse ti vazhdon. Qose ti, të po pasën, qose ti do, i thash, më të pëlqej mendja jote, të vazhdosh me një gjë të tillë që të krijosh atë. Jo, Moza ngeli i herë, u kthy kështu e pa. Po pra, pra, ne po them, nëse ti do, i thash unë, që të vazhdosh me mendje tate, të bësh këtë lloj gjë, kujton se e mirë ose të pëlqen, vazhdo. Pa ama mos të vi keq, i thash, nëse unë do të kthehem një person tjetër, do të kthehet, i thash, e do ndihesh shumë keq me veten. Ja thash. Jo, mirë bërë. Se doja me para gjithsesi që mos ti u bë me në tha, o shok, unë shiko vëlla, se unë s'është se kam bë këtë, unë ndjeva keq se mu kthye kështu, i thash, ndi ku ka nis gjë, i thash, unë, e ke bërë ndonjë pyetje, se unë i thash, e ke bërë pyetje vetes, ku e ke gabimin? Po, pra ku e kam unë gabimin? Që këtu nis përgjigje gabimin, i thash, unë ty të pëlqen me një jote, i thash, ti s'ke kurrë gjerë gabim, dhe jam rregull. Gabimi nis që ku ke bërë prezantimin, i thash. Ku ke nejt, si ke nejt, i thash, di diçka. Kujdes me henën, i thash, unë se ka po është duke, se ke qa bone i pisliku. Pisliku, shkoj ke lavamani, shkoj gjasme duke e ndihmu, kuptohet, se pisliku doli të parë me gjasme. Nuk është e para që ka bërë me Erin këtë Po, punë. ka bë edhe me Më na po them. Edhe me Donën. S'ka rëndësi. Edhe thash që, kujdes, i thash, me Qenë dy pisliku. tre që marrë me këtë punë. Ë, i them, kujdes me pislikun, i thash, se është duke do shfrytëzohesh. Kujdes, i Ndoshta thash. se ka problem. Tani nuk e di. Kjo është tjetër histori. Mund ta ketë, s'mund ta ketë, ajo hy tjetër Është temë. vdek me kryu i çift. Eksakt. Kush? Hene. Po, vdes po. Ne, s'më Do me bërë romancë, Po, qoftë edhe një javë. po. Pislik. Se ai doli Vanessa e qëndroi Heneri. Ne do ta shohësh këtë javë. O, qa ka për të bëj tash i thash në televotim. O, bo, bo, o, so, o, e mirë kjo e shkreta i shata ka syt në ballë. Unë e thash e illa, unë ka them o për të ne. Ama po boni sjellje prap keqe me Mozën dhe në vi kështu në tu di kunja dhe nga mua dhe këne dhe anin se don të marrë sot ke dhoma. Unë kam për t'i hudh kunja Po te shumë. te s'mund dhoma të po çfarë do më marrë, se do vik nga Indri gjë? Jo, tha që du të vi ke dhoma, kupta. Ka ndonjë gjë më ardhë ke dhoma, tha? Po, pse? Kush është motivacioni? Po ko po gjasë me ngacmu mu dhe Mozën, a kupton, me ngacmu Mozën, jo mu. Aha. E gjasë me kështu. Po. A kupton Jo, çfarë këtu ka- pisliku? Moza po i kthej xhamit e matë. Dëgjoj një gjë dhe do të jap këshill. Do ta them tani dhe do ta them më. Bën çfarë do. Po s'ta them më fare. Këtu personat ndahen në dy kategori. Ato që i thonë gjërat troç. Ato që i thonë gjërat në mënyrë shumë të mshefët. E para, e dyta, ata që i thonë gjërat këtu ku jemi ne, pra këtu mund të vi kushdo, E drejtë. mes muhabetit, se ka vene bo. Dhe ata që i thonë gjërat cepave, atje, atje mbrapa, atje. Si që janë pito pisliqet. Ti po ti shofësh klipet, ti duhet kesh shumë kujdes nga kjo gjë. Këtë po ta them dhe ty. Po ti analizosh klipet, kur dalin personat kur flasin, qoftë debat ose qoftë thash e them, Dalin pjesët që janë fort. ke parasysh këtë gjë që po të them, a? Shikon, po ku janë, ku është vendi Që Këtë e kam bërë. që i kanë bërë thash e themet. Lavanderi, Po, e kam bërë. atje mbrapa, atje, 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 atje. Pra, rrallë kanë qenë debate, ose fjalë, ose diskutime, Që janë qenë midis. siç po bëjmë ne të tre, duke qenë dhe gjashtë vende tjera, që mund vi kush të doj, për të marrë pjesë, për dëgjuar ose për diskutuar. Pra, ky nuk është thash e them. Thjesht sepse ka vend për gjashtë veta tjerë që mund të vinë. Atje mbrapa, te cepi, te arat, te stallat, e më the thash, ato janë Dhe, po. historira pasaj që ti hap një temë për dikë, Kë? në qeltas nga të tjerët, pikërisht që të tjerët mos kenë mundësi Jo gjithmonë. të ndërhyjnë, të dëgjojnë, të kuptojnë, Jo e shumë gjëra tjera. Jo gjithmonë sepse Jo varet nga gjithmonë, vendi. por unë analizoj personat dhe vendet ku këto gjëra ndodhin. Do. Pra, kur dikush, po ja fus kot si Zhaku, i thot Ilirit, ti flet cepave, unë nuk kam fol Si ishte thonë ushtarët, kur gati për të cepave. Sepse unë kam qejf ta them gjën në dritën e diellit. Nëse ke byth ulu aty më jep përgjigje. Po në ndërhyn muhabet. I ulu. Ç'është bërë? Ishin aty që parë. Endri me Zhakun. Po. A më thirrën. I thash, ja ku jemi ul, hajde ne uluni. Jo s'vim ne. Problemi është atyre, nuk është i imi. Unë nisem nga ky koncept i diskutimit ose i debatit. Po kur shef klipet, shef personat dhe shef locationin ku e, vendin ku e kanë bërë, aty pastaj kupton shumë gjëra. Nuk i kupton të gjitha, më shiko mua, sepse ka raste Se kam dëgjuar sonte një gjë, që as Po, ka pse rëndësi s'më dhe mu fare, me fare, fare. Maru, një sekond. Dakor, se se kisha marru Po. unë. Nëse, Po vazhdo. ti po thoje për punën e vendeve, unë që kam qenë në këtë, për shembull, në raste të ndryshme, jo 3 herë, mu më ka zënë aty me atë person, jo se unë kam shkuar. Po, dakor. Ha. Do dhe rrallë. Do për herë. Çfarë ti them unë atij, që jemi atje dhe ti them, Varet prit, edhe nga hajde diskutimi, ikim Soni, neve që po bën. te Se ka zjarri. diskutime tulta, shumë tulta. Jo. Mesatare dhe diskutime kot në Ku kot. ka qenë një herë te lavanderia me Olën mbas namit që ka bërë që na kapi aty. Atë as e mbaj mend fare, unë flas ndoshta për një gjë time. Sepse fokusohem tek vetja ime, nuk fokusohem ke gjithë tash e theme për që ju ose ne, themi më mirë, përfshirë vetveten, bëjmë për gjithë tjerët. Dhe kush ka qenë gjëja që ke A, dëgjuar jo. sonte? Të sa them, s'ka rëndësi. Po, po them, e ke Por dëgjuar në klip apo në Jo, jo, live. Live. Po. Ku? Në pasken, prapasken, aty, afër, në publicitet, si live, pas prime-it. Pas prime-it. Po. Kaq pa them më bën, s'ka më rëndësi. Por që nuk më pëlqejnë. Se persona që analizojnë të tjerët për thashetheme, për thurje planesh, për manipulime, e shumë gjëra të tjera, janë ata që i bëjnë vetë parë. I kanë bërë sonte, mas prime-it, edhe i kanë bërë gjithë ditët e tjera. Dhe janë shumë afër meje. As më panë që isha aty. 3 veta. Pa mendu fare ça po thonë, ça po flasin, ça po diskutojnë, çfarë po analizojnë, çfarë po thashethemegjojnë, si të dush veja epitetin. Tre persona. Nuk është nice. Se mundohesh të, të krijosh një Bye. Faleminderit. Të kam dhe këtë në qoftë se do. Ke tjetër? Kam, kam. Ah, okay. Prandaj thash mbaj që mos vimë. Mbaj, mos vetëm mos hajde më. Dhe nuk është aspak gjë e hijshme krijosh kontent në lëkurën e tjetrit. Me budalliqe. Kaq di të them. Se nga kjo e pres që mori çakmaku. Nga tjerë jo. A ti e dëgjove temën e diskutimit? Shumë qartë. 10 minuta. Ti pse e dëgju goxha? Po. S'të pëlqeu nga të tre apo nga Nga të tre. Njëri në veçanti. Nga të tre. Kishte të bënte me ty? Nuk mund të jetosh këtu brenda duke baltosur tjetrin. Ah, qartë. Në asnjë mënyrë. Sado që vera të bën vetën, e më the thash. Por, vino veritas. Në mirë në këtë. Ti u mërzite? emra. Jo, fare. S'më prek fare. Ma, të që. Zero. Por nuk më vjen mirë. Nga personat që ishin pranishëm. Nga personat që janë pranishëm po, dhe që bëjnë këtë muhabet. Ça të them unë? Se thash, nga dikush si puna çakmakut. Unë ndoshta s'është edhe hera e parë që i dëgjoj. Çfarëdo lloj gjëje. Po jo nga persona të tillë. E po. Ndoshta s'është hera e parë që i dëgjoj. Njani ishte. Se ça do bëj, e di unë ça do bëj. Ti s'ke më basi që Jo, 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 jo. Po jam shumë i hollë unë. Më i hollë se ç'mendojnë ata. Shumë më i hollë. Por nuk është e hijshme. Fare. Zero. Pa shkak. Pa arsye. Pa asnjë lloj Kaq di të them. E pasa keq. Dy tjerë s'po më vjen, për njërin e thash. Hmm? Jo më, s'ka rëndësi kush janë. Thash. Çfarë do të the? Se s'të dëgjova? Për gjitha s'po e thot Liri. Aha. S'ka rëndësi fare. Pra dhe po them që ata që flasin cepave janë komplet tjerë persona. Tu fillu nga Çakmaku e, e Kusuri. Po të thash nga Çakmaku e pres. Se atë punë ka, atë që do bëj. Aq ia pret menja. A shumë mendon se do mbijetoj këtu brënda. Kokës vetë do i bie. Por kur e bëjnë persona që ti i ke dhënë një lloj gratifikacioni, një lloj mirënjohje, një lloj respekti, një lloj konfidence, një lloj sjellje të përpiqen të të sajojnë gjëra. Kjo jo. Zero, totale. Po fare. Nuk e di. E di ku është ideja që për shembull je në një format edhe ke 20 karaktere të ndryshme, kupton? Po, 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 dakord, po unë nuk shkoj. Do të jam dakord, thjesht do të them një lloj mendimi. Nuk shkoj aty ku ku nuk duhet. Ja, shi, ku thjesht kam si po perceptoj gjën që është një moment që Sado që mund ta quash garë, ok, është çdo kush për qëllim dhe për qëllimin e vet. Disa njerëz fillojnë lidhen me njëri tjetrin, kupton? Krijon një opinion, krijon një ndjesi, krijon një marrëdhënie, krijon një afërmitet. Po. Në unë po flas në principet e mia dhe idetë e po, mia që kam. Po. Krijon marrëdhënie, krijon diçka. Në qoftë se unë për shembull jam Mirë, më shkon shumë mirë muhabeti dhe shakaja, marrëdhënia me Sonin, me Ilirin, unë nuk e mendoj për shembull që ose s'e konceptoj dot që Soni për mua do flasi në X vend. Dhe mu më lëndon shumë. Po është normale. Dhe s'e di si si Domethënë, sa do ta kesh qëllimin e fortë, do të arrish gjithçka ose arri për shembull që ti marrësh të tre me vete, të arrijnë të tre deri diku. Bëhesh grupi dhe Nuk është ky qëllimi. Është qëllimi si të nxjerrim keq një person. Bravo. Po do, po unë kam të kam. Nëse në të tre do shkosh mirë dhe Soni do që të nxjerrim më keq që të kapi qëllimin e vet ose. Ore, kuptoj që jemi në mes gjithë dynjas. Unë e kuptoj shumë. Jemi në mes gropës farkës këtu dhe jemi vetëm. Ne e kuptoj shumë mirë. Po. Dhe kam që të robi që. E po, të më thëmë. Pra ajo bëhet qëllimisht, nuk bëhet hajde thjesht po bëjmë tash e them. Po, po. Domethënë në robi, domethënë, e kisha dhe kjo që kur e ki rob ta, nuk e bë do ta kupto. Se di, unë se, unë se perceptoj do. Në qoftë se do e kisha për shembull që në fillim, që për lojë. Në këtë reality sa, normalisht sa më fort ti jesh, aq më shumë do goditesh, është nëse normale secili godet për qëllimet veta. Qëllime zhgënjimi, qëllime konkurrence. Jam shumë dakord, po. Nuk e di ose në bazë është në një gjë. Po robi drejt duhet të ketë gjithmonë një parim. Të paktën. At atë që përtej asaj vize nuk kalon. Nuk kalon. Nuk kalon. Po pra po unë çfarë? Unë mund të merrem me ty nga mjesi deri në darkë. Me ty. Po nuk merrem me ty dhe me dikë tjetër dhe me dikë Nuk merrem. Unë merrem me ty. Erdhi Indri, pjatët u mora me Indrin. Indrin. Më nxori Vanesën, u mora me Indrin dhe Vanesën. E ja thash çka kisha për të thënë. Po ai e nxori, se unë Vanesën s'kisha për ta përmend kurrë. Po kurrë. Ama kur ti më thu ke shfrytëzu rolin e babit Vanesës, a, aty prit. Se aty të them, 101 unë pasaj. Po. Po kur kjo gjë... Nga njëra anë më mirë që ashtu, se ishte i gjë, kishte arrit një lloj tensioni. Po jo, më vjen keq për Indrin, se thash i kam dhënë, dhe më ka dhënë shumë, po i kam dhënë akoma dhe më shumë. Ja, ja thash, çfarë? Shumë i kam dhënë. Kur të tavolina. Edhe në qoftë se e përqafova dhe e mbylla këtë muhabet, është sepse jo. në një farë mënyre më preku me fjalët që tha dhe doli guri i vetes vet. Po, po jo, unë i thash nesër duhet me Ai vrau veten e vet sonte. Tjetër, se sonte, okay. Nuk më vrau mu. E diskutu, po nesër duhet me fol edhe i herë ai. Me ty. Më tha, po, tha, do ta bëj, okay. Po, nesër. Ai që ndryshoi në mënyrë radikale vetveten, sjelljen, qëndrimin, mënyrën e të folurit, sy në sy, hakrimin, agresivitetin, e, e bëri, u vu re, jo nga mu, u vu re nga të gjithë. Po. Kaq, dreqi ta hajë, u ngritëm të gjithë, zgupthi me të nimu për, për gjunin, vlerësoje. Mos mos na fut spica njoni me tjetrin çdo dy orë. Ti bë këte, pastaj s'bë këte, po bë këte, po ose këte po, ndërkohë që i la gjithë laraskat aty qyqet kënonin rahat, e të pishin shampanjë pa ja rëndu fare. Po se burri se natës. Po s'ke, s'kishte nerva me u marr, po, jo, dakord, po atëherë mos Atëherë thuj unë nuk e pranoj për Fermelliun, do rri me gjunin kështu derisa të rri të rri. të, të më vi fare, mund të ishte tri aty, nuk e du fare. Ka nejtë boll me zhagun e. Se kujtoj se po, se po krijote, po krijoheshin një grup. S'ka nejtë me zhagun. E, ka nejtë, ka nejtë. Ka nejtë me Kostanë. Ka nejtë dhe ka nejtë mirë, bile. S'e paskam pa, me zhagun. Ai ka nejtë dhe me Erin. Po, jo. Po, po. Që i futi bombën mes. Po. Unë e kisha ngrit zgupthi, unë të isha i dashur i Vanesës. Zgupthi, në ajër. A drejt? Në ajër, më. Ja kam thënë me Vanesës, këtë gjë. Më vjen keq, po kështu është. Shko aty i thot dy fjalë për të të edhe ikën. Pra këto janë gjërat. Nëse kjo është komplet tjetër temë. Thjesht ishte ajo që the fillim. Po. Unë mund të merrem me Ginin, nuk merrem me Ginin dhe sajoj filma për me qitë keq Ginin. Unë merrem me gjëra konkrete, aktuale, konkrete. Erdhe më re, trash, bone, po, në qoftë se ka për të analizu gjëra konkrete, analizohen, po jo budalliqe. Po e pite një të fundit dhe po ikim. E fundit, sa desha me thënë, e fundit dhe do ikim. Natën. Kush ishte ti? Pisliku. Ti që unë gjithmonë i them Harry. Harry i them. Harry. Ky e ka Henry. Henry pra. Po pra po unë i them Harry. Harry. Si mund të jetë robi kaq pislik, më, sa më vesh. Kanë menjen ke finalja të gjithë. Po. Normale kjo. Jo të gjithë. Po. Ka i gjë, valla, unë respektoj të vjen nga të sma për shumë, është për unë e kuptoj ti kur do më të bëj me le, të vjen nga të sma thotë një llarë jo. Po jo kështu më pa shpinë, si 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 ose në llaf. Mm. Ore rastësisa, unë nuk isha se ula me qëllim. Unë isha komplet në tjetër film, po shikojsha gocën që hyte aty, atë çunin atje, unë isha kur nigjoj fjalët që më vinë. Tash priti sekond. Që janë të thonë? Kaq. As më kishin pa. A mendon se nuk të kanë pa? Jo. Fare. Po si, ata na pan mu dhe Se mund ta ke bërë fare, fare. Kam qenë aty, Po e di, e di ku ke qenë. E. E di po pra se mund ta mund ta kem bërë si punë. Po ta them, kam pa mu me Indrin, s'po s'kam pa. Se mund ta kem bërë si punë. Fokusin. Jo. Se mund ta kem bërë si puna ime me me pislikun. Fare. Okej. Po të them, fare. S'u në shuja bëna të gjatë më sikur se pash ishte ke dushi. Pra edhe mos kam bërë të njëjtën në skenë. Ë? Mos është bërë e njëjta skenë kështu gjatë sikur s'u. Jo, jo. Jo, po. S'e di. Më duket që s'të kam pa. Mimetizohesh ti me ujin. Unë isha bëj grusht aty, po isha komplet në atë time. Po unë sa dola të pash. Domethënë dija ku ishe. Si se pas kanë ditë ata. E po s'kanë sytë e tu, o Soni, ça të them unë? Ti po thu gjatë kohës që po futeshe për brenda? Ishte një moment këtu jashtë. Një moment caktuar. S'ka rëndësi, nëse, iku. Në nga s'po bëlin, se ku the goca ishte ve momenti i surprizës, më shkoi me jamu edhe... Kali. Nëse, ndërrojmë temë. Va leshe, po. Kostana me Mozën po presin nesër që bësh kafen. Do t'ja bëj, me shumë kënaqësi Po të dyja. Unë thash Dua t'i dëgjoj. Që kur të që ti ta shijosh më unë dëgjoj, thith, nxjerr rezultate. Ti ta shijosh më tepër, i thash masi të mbarosh punët. Ponin dhe gomarin, edhe Pa. ujitjen. A. Ti ke dyshime që ujis mirë unë? Jo, i thash atyre që mos... E lëroj Ilirin mbasi të mbaroj punën. Jo, jo se e liroj Ilirin, po ju lutem, i thash, Mos bëjeni ma këtë gjë, shqetësoni. e, mos ma shqetësoni. Këtë gjë derisa të mbaroj atë gjërat. Qa thanë? Po. Të bindët. Po. Po s'ka, mjafton mënyra komunikimit. Jam shumë kureshtar si do jesh si kryefermere, a do kesh puls me njerëzit, në qoftë se do të kundërshtojnë apo jo. Unë do jemi pare. Në qoftë se dikush po ja fut kot, Unë, kot, unë. Gini. Po. Fal, Me se Gini, Me që jemi- shumë Flori, po. Me që- Gini. Thot, unë se bëj këtë gjë. Ike sonë ose se më të bësëm lerat. Nuk besoj se më thot njeri që se bëj. E, o të ta Nuk them unë beson nesër. ti? Ja. O ta them unë nesër. Ike sonë më lerat, s'kom në me laj laj vetë po deshe. Okej. Po kur thonë që nuk vim bëjmë ndeshje ose Po më ushtrim ajo është edhe fakultativa, se s'është e fakultativ. thënë. E po mirë, po vijam atë. E, Me që që ka fakultativ. So vim fare. Kam mënyrat e mia bindse me njerëz. Shi, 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 shi. Dhe Mirë, dakor, do Do t'i shohim. vini? Jo, s'do vini. Mirë, do vini. Okej, ti fusi gjumë unë. Ja, ja, unë, shiko, Mm. unë nuk du do me thënë që njerëzit të bëjnë atë që du unë. Unë dua që ta bëjnë një gjë, po ta bëjnë me, Me qef, dëshirë. Me dëshirë. Edhe ta... Këtu ka shumë dëshirë, në fakt. Me Urdhë? bëj, këtu ka shumë dëshirë me bëj gjëra të bukura. Më thonë za. Po, varet pak stimulim. Do me thënë, po, duhet pak stimulim. Tu dash për ka këtë shumë gjë. stimulim atëherë. Për shumë njerëz. Po, mirë, se do e bëjnë. Jam kureshtar ta shoh sonin në stimulimet e veta. Që nesër do të shoh. Ne të dy gjumë, ne të dy kështu. Që nesër, a, mos më del gjumi Po, e di vonë, si është po. puna, Kam bërë një fazë para përgatitore mendore, dy javore. Ashtu, ë? Kështu që pak a shumë e din se çfarë ju pret, nuk është se i kam gënjur si puna Sarës, ja, po dhe Sara për shembull kur zgjidhem unë kryefermere, Ë? unë do të kem një surprizë për ty, unë jo. Unë që në fillim kur kam thënë që dua të bëhem kryefermere, kam shpall shumë sinqerisht planin tim. Kështu që e din. Nuk është se po ja u bëj surprizë. Nga të nanë bërë, Mirë, më mirë, tash unë me dhunë nuk do t'i bëj, ha? se mos përfundon vetëm aty du. Unë vetëm kam bërë gjithmonë. Jo, se mos tani që pret njerëz, mos përfundon vetëm, këtë jam të thotë. Tani Hë, nxire. Sa e mund të unë do e Ilin. bëj Do je stimulu, bindshëm. do je stimuluese. Do e stimuloj Okej. bindshëm. Kështu që tash i shohim. Atëherë bëj një kartel Mhm. dhe e te dera dhe shkruaj. Kush ka nevojë për stimulim? Mhm. Pikë pyetje. Sa aplikime do jenë? Shiko, ka një gjë më e rëndësishme është që të gjithë punët i bëjnë Okej. të shtëpisë, të stallave Mirë, mirë, etj, etj. punët, ore punët jam dakord unë. Kjo- Megjithëse edhe te punët kam ato personat që Zhaku Zhakun nuk e du. do ta lesh lirë. Jo, jo, nuk e du fare, ka ka energji negative se se du. Mirë, s'do punoj. Po, O, sono si si nuk është kryefermere, puna e sa- po- e punimit, unë du që ajo të në shumë orë të ditës ti bëhet skip. Të rri vetëm. Okej. Ke vendosur këtë gjë. Po, atë kam dëshirë. Po të vjen thotë sono si më le pa punë ti mund çështë ti krye fëmijë, ti krye Ti thot pushoj, fermere. Ja, çohet Ku do vini po- thot, po. pse ajo s'punon dhe unë duhet punoj. Pse dhe unë duhet po lejam rri. pjata Nuk mos e le. du Si frushi Si nuk e di ti, ç'është kjo nuk e do ti? Nuk du, nuk e dua unë. Ajo është bë, ajo është fermer, po përgjithësa është fermer dhe vesh në punë. Po nuk dua, meqense ka vendosur Qa një gjë. stimulimi Bëhe do përdorësh me bëhe Zhakun, funksionale. tani, gjë? Nuk dua, unë un atë dua. Vetëm Zhakun ke, te lista jashtë stimulimeve. Ja Po. stimulime. Du që të rri vetëm, sa më vetëm të rri. aq Dakor, aq më mirë. është. Dakor, okay. Dakor, Zhaku Si këtu. slash unë Ermionën, vrit veten. Okej, dakor. Çakmaku E këtu kuptoj. nesër. Vërtet e ke lënë Ermion? Po, vrit veten. Ashtu, a? Po. S'kisha unë nerva, ta gjoja ener... jo nerva, po energji. Se nerva kam, energji Po pra. e, janë dy gjëra ndryshe. Mblidheshem gjithë këtu për me hik gjithë bashkë te stallat, se ajo ishte ç'ishte. Ti mbledhësh gjithë njerëzit tuke zjarri, jeni vesh, jeni gati, hajde hikim. Po, e di. Si ushtri, ajo që u bë, po. Po. U bë dy herë, pastaj herën e tretë Po. boll hikni, vrafshi veten gjithë, bëni çfarë doni. E kemi bërë, nuk është se E, s'e nejse. Tani, A, a këtë e kuptum, po një ndonjë tjetri për shembull që nuk do të bindet. Po unë nuk e di sa e varet nga momenti, se unë s'mund ta bëj me plan para përgatitor Ne- tash se A e kemi improvizim. Ja bëj e më varet. Ti e di që unë e kam me nerv, varet se më kap nervin. ato Okej, momente. okej. Po e thot, Dua Sa të shoh kobrën. Po, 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 që ke, ke vdes me pa me nerva, mër zot. Po pse? Dua të shoh kobrën. Ore, unë, Të kujton gjë kjo gjë? të këtë që ke që thotë. A të kujton gjë? Ja. Në varet tash, se unë shpesh e nxjerr, nuk është se... Ha, Kush ta ka thënë këtë gjë? ti, Pse? po mbarë se Ka një ti, pse. Ti do, të- nuk do me Po më qa pa të mund them unë ty? paqe, ha. Po jo, më jo, qa, jo. Po mbarë se ajo është me... Mbarë është Ta ka thënë një personale. person tjetër këtë gjë. Mua? Po. Këtu? Jo. Jo. Ku? Jashtë. A, po, jo, unë s'm pa kam mend këtë. Ha, ha, po jo tani, jo tani. Do ta them. Do ta them, do ta them, po jo tani. Jo tani. Da thot pastaj mos më çka ke. po le më ti. Ta ka thënë një person tjetër këtë gjë. Kur? Y? Vite? Jo, jo, si po vite, po s'njoh persona me vite. Po, jo, këtë jo, hë. Recente. Recente. Mhm. Po, a këtu brenda? Jo. Iku truri. Po ta më shi. jo, mos po Po tallem. jo, po atër në unë se pasam Ja, po e deklaroj me kamera. Është një person Ha? që të ka thënë këtë gjë. Që më ka thënë? Kobra. Dhe që unë e njoh. Ha? Ai na të njoh. Po të vdek aty shi, pastaj. Hajde. Ma. E më tregoje, Lio, tregoje. Më tregoje. Që kur bë kështu si misterioz. Do të them vetëm dy gërma. Dy gërma të pa. Mundohu, Ti Shumë më gjesh. imagjino nuk Ti e ha. gjesh. jo, mu- Opa, opa karriga. Opa karriga. mundohu Ë, di që. ta gjesh. Dy gërma. Do të them dy iniciale. Që janë. Që janë. L L. E njohun? Po e një pra. E, a, ço, ço. Çojeni ço. Si. Po kobra pas. E që më ka thënë? Kam qenë unë prezente? Jo, ka qenë komshia. Po, Ti po, fa ke me qenë. sa- Ti edhe ka qenë këtu brenda. Është një person që e njohim të dy. Kë person njohim ne të dy? Nuk e di, unë Si njohun serin si shumë. buf. Nuk e di, po, seriozisht. Po, po, ja, kot. Po jo më jo, si ja fus kot. Më lujtë e menç, okej, boll tani. Po mirë, është femër a mashkull? Trans. O, vdes, ha, ha, sa e, ha. Ha. Nuk e di. Edhe jam e bindur që edhe me marrë Ti vesh- mendon që po po, po shpik? Po tash po le. Okej, dakor, mendoj. Le fare, le. Ja mua nuk më vjen ndërmend. E po ç'a të bëj unë ty? Nuk e them dot. Ah, po, ah, femër. Uajsh. Ah. Okej. Po. Hajde, le. Uajsh. Aha. Të ja fikon tash. Ja. E pra? Ai. Nuk flas budalliqe. Kështu që mos kujto kur Të betohem isha të vra më. sidomos kur i shoh njerëzit në sy. Dhe ke rastin ta bësh këtë gjë. Dhe ke rastin ta bësh këtë gjë. E di si është puna, unë Le, mos u shpjego fare. Jo, jo, vetë, jo, këtë edhe kur thot Liri, këtë gjithë do them edhe do ikë Digi. te kokaina. Çta që? Ja, arë prap. Ëm, e di si është puna, unë në të paktat raste jam kaq e qetë edhe e di, lumtur. E, prandaj, personat që njohin, Po, po mirë pra. okay. unë nuk njoh, nuk të njoh, unë të kam njoh këtu. Po pra, po në Kemi punu bashkë, ke, ke marrë pikët edhe ke hikur dhe unë kam hikur. Ke marrë pikët. Edhe Jonida, Ke marrë pikët. edhe me Arminën kam Ke punu, marrë pikët. natë mirë, mirëmëngjes, mirëmbrëma dhe kaq. Po pra, po. E njëjta gjë ka qenë, por me që ke rastin dhe më shikon sy, Kur nuk qa bë syti? Që të më shifën si. Nuk pra mirë, dakor. Ke rastin, ta realizosh këtë gjë. Oh, e di më di, po. Prandaj të bëra gjithë atë jo po, jo, jo si, jo po ça do bësh, jo po mënyra, jo po... Nuk është po, unë e di, shumë njerëz e presin atë që nga Po jo unë më se jo, nuk, atëherë, gjërat nuk bëhen njerëz artific... të tjerë. Jo, se më njohin në marrëdhënie pune nga jashtë etj etj. Ëm, e, unë unë gjërat debatet e këto unë e kam. Dakor, pa dakor, po ke një rol. Po normal E mos kërkove. s'do rri me Po dur prit pra kryq, tani, a, e kër... normale. ke një rol. Po se s'do them tjetrit, aman bëje ti. Po jo, më jo aman, jo aman. Do të mësoj unë. Do ta bëjmë bashkë, ç'a të them unë? Ti qesh unë i kam me shelma. Ja, ja. E pra, tani ç'a të them? Jo mos s'duhet edhe ty me dalë i keq. Po mua disa më bëhet vonë me dalë i keq. Emili më tha, qesh më, e, qesh më shumë, argëtohu më shumë, edhe kujdese. I thash, "Unë rri rahat. Sepse unë nuk dua të jem njësoj. Sepse dikur, unë nuk kam qenë ai që jam një e para, se vitet ndryshojnë personin, ndryshojnë karakterin, jo ndryshojnë karakterin, pjekin karakterin, japin më siguri, dhe unë dua të jem ashtu siç jam. Pra, në qoftë se një person mua nuk më bindet, kur unë jam dikushi në një realitet, siç jam dhe në punë. Shikon. Unë reagoj në një mënyrë që është... Ashtu e kam dhe unë, E, unë nuk e kam atëherë qef. bëje. Po, unë s'e kam qef atë. Okej, atëherë mos e bëj. Po s'do jesh ti. Mm. Hajde, hajde këtu, hajde se ta tregoj A, qyli sa me i gjithë çakmak. poshtër je ti. Gjithë çakmak. Hajde me gjithë Mos i çakmak, fut hajde, gjithat hajde këtu. njerëzve ti. Hajde këtu. Ma lejsoni rahat. Se do Hajde ja bëj këtu, gjithë hajde. punët nesër, do habitet dhe vetë. Hajde. Nga ju bën këto punë. Hajde këtu, hajde. Hajde me gjithë çakmak, hajde këtu. Hajde më jep ca puthme tjera. Nuk Hajde vi se më aty jo, mungojnë. do iki do flej tash. Hajde se më mungojnë puthmet e tuaja, hajde këtu. Të putha më të shqeva sot. Hajde më shqy prap. Më bukur se mozat. kam Hajde më put. shqy prap. Hajde se kam qejf tani. Ah, s'ka me porosi me buton. Ah, Kam shtet në vete. e po unë ashtu e kam qejfin me buton. Sonin ma le rahat. More vesh. Le Po, të bëj patjetër. ç'a doj. Jo, jo. Po pati nevojë për ndihmë këtu jam. Mos Ore, ke unë merak. do ja bëj gjithë punën Sonin, s'do ketë nevojë fare, do habite, do thotë kush mi bëri punën, nga unë ngrit kjo Atë zana. moshat ligat, kështu t'jesh. Ç'është kjo zanë që më erdhi nga Tropoja? Në qoftë se do bësh atë që the, do kesh admirimin tim. Po unë do ja bëj më normal që do i bëj. Dakor, ke dhe admirimin tim. Pëlqen kjo gjë? Nuk kam nevojë për admirimin e askujt, unë i bëj se i Okej. bëj vetë, më të Hajde, po. burojnë. Po, e kam Krizu. vënë, e kam vënë me Henry. Qa kokën. E me Sonin nuk do zihem më, kaq, iku, marrë e më vetë. Tek pishina, garden, ka po, pjesën e kopshtit. Unë habitem që ke kaq dëshirë ku iku. Nuk i kam, këtu jam. A, Po hajde prit këtu. cigare. Habitem që ke kaq kaq jo ishe bërë njësh me kolibe. Ja prit prandaj marr nuk pa- cigaret, prit. Pash një kolibe tjetër. Dëgjo, Prit, prit. E kam thënë, sa herë po ti cigare e fundit. pash një është ko- pa, gjithmonë dik- pash një kolibe tjetër se ishte. Hajde këtu. Hajde. Pra, se s'pëlqejnë urdhrat. Me Etana Gajta Fol mirë, sjell ca- thuj të lutem, faleminderit. ca- Kështu. Rrofsh që erdhe, falenderoj shumë praninë tënde, vlerësoj shumë. Dëgjo. Ha. Ti prit prit një sekond. Ti mendon që ky vendi këtu quhet cep? Po bëj një pyetje të qartë. Cep, Ky vendi këtu quhet cep? jo. Atëherë ulu edhe dystohu. Po jo, më jo, nuk e kam për këtë cep, Po, ka pra. cepa tjerë sa E, ty nuk i përdor unë atë. E, aty S'ka ka. edhe lagur jam. E lagur është. Bëra ca eksperimente me gotën e birrës. Që ke lagë mirë. Me gotën, ë? Bëra ca eksperimente dhe të pura. Me këtë, me, me këtë shkuam 1.2 bilion. Bilion, bil. Unë ju asolla bilionat. Faleminderit. Tha, nuk i gjeta midis jush. I solla unë. Pa. Hajde, qa do bëjmë? Soni, Qa pune ka, qa, Jo, mos kam mos. qa pune ka Zhaku, më thuj herë. T'jep ty mendja, Zhaku unë se e kam marr vënë vesh. më komode s'ka, unë se di se Pse çka e komode Zhakun, Po pse sepse nuk e është vure me një trajneri, gjë? Mm. Merren vesh të dy, mund t'i zgjidhin të dy punët këtu, për qefi Me ka. Henryn, a? Po me Henrin. Po Po ishte pse jo me mu? Unë punë, unë do bëj punë Po të ti, a Emrit, je- punë të tuja, Po ma punë si të se ke Ilirit. gomari. Do Të nxjerr gomarin. ponin, do nxjerr kalën e trojës. Po s'm tha, Për çirë. nuk e dija unë që kishit juve këtë marrëveshje, që po ashtu t'ju lija të dyve. Unë thash me Henrin Po si ja se kalon kemi nuk mirë. e gjë, për shembull. Po më shpëtoi kjo gjë. Qa, qa duhet që të bëj? Unë bëj kuzhinën, se aty Atëherë asnjë më se thuj, bën kuzhinën më tamam. thuj një gjë. Po e Në ka qoftë se vënë ndrim, atë. më thuj, më thuj një gjë, në qoftë se unë do isha kryefermer. Ti çfarë detyre do doje që unë të caktoja? Asi gjë, do bëj qa kam qefun. Kur kam qefun, kur dua unë. Po pse Sonit i, i thuj do bëj Të çfarë njëjtën dush? gjë i thash. unë. Jo, nuk the të njëjtën gjë. Nesër do i bëj punët, pa kaq. Do i Po bëj- në e do la ja bëj gjitha fakultative, punët nuk tash, është, Po nuk i thash. nuk e la Po, se do ja bëj dritë shtëpinë, po Po mu pse s'ma thu kur kam këtë gjë? qefun. Po ti si ku? Si e ti vëlla? Po të isha thash, në qoftë se. Ore ti si e o njeri? Po në qoftë se, ma po marrim i supozim. Unë mësoni Pse s'ka, mo. pse s'ma thu mu këtë gjë për Qere, shembull? konflikte, probleme, kaq. E marum ne vizitëm halën. Mirë pra mirë mu, Kam çka kishin. mu, pse s'ma thu? Po, Se dhe unë do si bëhem, e edhe ti do je... po, Po unë do bëhem direkt masonit. Po mos u bëj. Do ma Që thush- Ajo është krejt autorturua sot, hëmi. Punë e bukur shumë. U lodh, më vën prish në pishinë me neve, Po rrim. jo, me unë jam mësuar shumë. Pun, pun, pun. Po pun pun bëjmë gjithë. Po tani ka punë për vipa. Tregoj Sonit sa e knaq ke Dorelani herë. Hajde, ndrojmë temë Ore, komplet. vërtet, po si s'ma tha atë koreografi dhe të thash, atë vit ta shoh. Tregoj, tregoj impresionet e tua. Jemi knaq, kemi qesh pa fund, me lot, me lot. Po nuk fituam, që tregoj kote. Fitove një gjë të madhe ama. Po qa fitova, Fitove gjë, gjë të madhe kot. S'fitove, ë? fitova Ilir Shaqirin. Mm. Duket pak. E? Tani po flisnim për punë tjetër. Unë erdha ti të mësonit, do i bëj punët lal. Ti ki besim ke unë. Mua s'më pëlqen me urdhra, s'më pëlqen me orar, s'më pëlqen Se unë me s'bëj detyrë. urdhra. E di që s'bën, po ti bëj shif qa do bësh me këta. Rregulloj mikrofonin. Po puna është, Ja, ku- dëgjoj, nuk është ndonjë shkencë e madhe. Çdo kryefermer duhet të ndaj, e ka ai për detyrë. Dhe madje më shumë mund të lodhet kryefermeri se çfarë lodheni juve. Dakor, Tjerë. pra tash i puna është ti mos u lodh fare, se unë do i bëj punën. Qa të shoh aty për të bërë, do e bëj. Po janë të përcaktuar, s'është. Rregulloj mikrofonin. Si me marrë Ku e ke fut atë? Mua ta më tar dikush Edhe mos ty e te ka një larg. punë që po bën me tu Kutin. fut. Është i çik shumë. Ka fulla në Po, një Nxire po. kutin, Dakor, Zhaku, e nxire. kuptoj, por problemi është qofse mund të them disa vërejtje që kam unë këtu për fermën, për mbarvajtjen e fermës, Hajde thuj. nëse mi Do i lejoni. kem parasysh Patjetër, unë. po. Patjetër. Për Konstruktiv jemi. Ushqimet, ne hedhim shumë ushqime. Shumë. Po. Bëhet shumë gabim, është unë se shoh dot edhe ushqimin që hidhet, mish, Po, këtë e kam thënë ushqimet edhe unë kalbura, shpeshe. frigoriferë. Po mi ai mishi griri juaj që unë Unë e kisha hodha. nxjerrë të bëja qofte, po shkova në fakir, pastaj ç'a të bëja? Shkoj unë, tre s'është ditë aty, faji, na po qelbi S'është frigoriferin. faji im ai. Mua më quan fakir, unë do bëja Po pse s'u qofte fut me në atë. ngrirje ai? Të lihet Se në ai kur ngrirje. shkrin, Nuk- domethënë kur nuk fillon A, u të shkri. shkrijë, ai nuk se çon dot më aty. Është në rregull Është me tani. butonin e ndezës? Bravo, të pas kemi Hape dhe ja të është Pra, për të butonin. Dhe Që i ke më gocë një shqetëson- koqire. Më shqetëson shumë ky fakt. Jo, dhe jo, po, është e vërtetë. Mendoj që ne duhet të konsumojmë njërë çka kemi këtu, ushqimet që kemi këtu. Gjithë problemi është tek frigoriferi. Bëjnë gjellëra. Frigoriferin dua ta laj, për shembull kam kohë që dua ta laj, por nuk kam patur kohë. Po do e laj pra prandaj po të them. Po të më lësh mua t'i bëj gjërat siç kur dua unë, i bëj unë. Laj frigoriferin, laj kuzhinën, laj. Në çdo gjë që shoh përpara. Kur të duash ti, kur të ta japi, mund të ta japi edhe për këtë kopshtin, Po. për shembull, që ne kemi shumë Pra problem. ti gjërat nuk i bën me urdhër. Jo, nuk i nuk i s'është Asnjë gjë nuk e bën me urdhër. Jo, Unë kam Asnjë gjë. përcaktuar ca detyra, ato pastaj. Nuk është puna ke urdhri, puna është e organizimit që unë nuk jam dakord në mënyrën si Mirë, pra, mirë, organizohen Jemi të gjërat. pyetja varur është, nga pyetja ato është e që na japin qartë. Asnjë zarfa. gjë nuk e bën me urdhër. Jam dakord. Tashti, problemi është, ajo nga qiriu është bërë ka shumë ke qiri. pis dhe duhet dhoma aty. Tek piano. Po, aty është bërë gjithë dyshemeja, duhet gryer komplet me, duhet hequr qiriu. Doja të bëja atë, doja të leja frigoriferin. Piano, S'kisha, në më fakt, ja quan kam ke përca- fakirit. Ja kam caktuar eh, kësaj Mozës. Po mos se ja ke Për çu, nesër. çu- po ato duhen uh, Do gryer. ngrej tastet, në fakt, me mu pastruar. Ajo është shumë e mundimshme ajo puna aty, se ka ngel Një gjithë, për një. gjithë, ka ngel shumë njolla qirish në për dysheme që duhen gry. Se ato pastaj po u shkelën, po ngeli kohë, ato bën shumë keq Po. edhe janë të tmerrshme. Kjo, ushqimet e kam shumë problem, me thënë drejtën, nuk i shoh dot ushqimet që kalben, që prishen, nuk e di si do e bëni atë buxhetin nesër, Ne 23% kemi. Do blem cigare. Vetëm cigare që cigare dhe unë atë menova. Jemi dakord të bashkë. Dakord. Dakord. Ndo si po. kryefermer. Po, jo. Jo, jo. Si, po, Po, jo. jo. Po priti herë se kena Po sonit. priti herë, se mund ta kapësh 15% kur ti e Boll mund. tani fole në vend të sonit, boll tash, le. Le gocën bëhet kryefermer. Do bësh ushtrime me sonin. Ushtrime nuk bëj me sonin, se unë bëj Pse? kufjet dhe kërcej. Pse, kam unë kam ushtrimet qef, e mia. për shembull të bëj ushtrime me ty. Ore, unë do bëj punë. A do vish apo jo? Do Kaq po bëj të them. Punë, do pastroj këtu, Ore, a do shoh vish çfarë apo bëj. jo? Kam shumë punë, o vlla, kam shumë punë, do le rroba, do do le frigoriferin, I pas se ka shoh marrë gjithë dot. punë të shtëpisë për sipër. E Po ja ma, thash a e pastaj. bëjmë Atëherë ato? gjithë atëherë bëjmë një gjë tjetër. Gjithë ne bëjmë ushtrimet. Bëni qef, ju bëni qef, unë Edhe bëj punë. edhe ti bën punë. Po, Jemi? ashtu Okej, dua. Super. Po, më qa punë është, bëj Po, vetëm ç'ke, frigoriferin dhe atë dhe boll. Frigoriferin do e laj. Ta laj nesër Atë. frigoriferin. Frigoriferin dhe Po. atë që ke parë për të hequr ka gjithë that's it. Nuk Edhe ndihmon ato, shumë Isi, tjera. ato halat, qirit, okej. se janë shumë të tmerrshëm, edhe nuk i shoh dot. Pastaj, ç'a dush Jo, pastaj e bëjmë? s'kemi gjë tjetër se janë gjithë që Kostana ka banjën. Po, po banjot i bëj edhe unë, s'është problem, se Blerina e ka bërë shumë mirë banjot. Si si Super. vazhdon Blerina? S'mund t'i jap gjithë kohës banjën. E, Edhe unë i se kam pas mërzitet, banjot. po. Edhe Jonida ka pas banjot. Po edhe unë i bëj me s'është problem, po Blerina e ka bërë shumë mirë. Ka qartë. Po I s'mund them ta- Blerinës ti bëj banjot. Jo, jo. Jo pra, Blerinën ç'po e kam ke në ti? stalla me mua. Ti asistent, asistent kryefermer ti gjithmonë, ti asistent gjithkohon, i Indrit, i Sonit, i, Jo, i, Indri s'e ka Vizit. bërë. Le Soni rahat tash. Visit ke bërë ti. Vetëm. Po pse mi edhe ke Indri? Ja. Gjithkohon të dhënë urdhra, bëj kështu, bëj ashtu. Vërtet. Po sa që kurtra ky më nuk quhet. Çudi se E pas kam pak. vërtetë. A, mos më rafsh në dorë. Do Dëgjoj. bërë sparkatën nga mjesi dhe ndarë. Nga kuzhina deri ke piano. Kushina deri te piano e bëj, unë, tim dhe katër, ky është problemi. Bëra pasodoble aty e qava pasodoble më bëre dysh. A si ma men Ky më ky? ka vënë mua në debat e tropojë që unë e kam bërë vet 13 vjet që unë do me thënë ka, jam I ka rritur me ngel pa po ka vënë nënt, kupton? Do me thënë, nuk di. Po nënt mirë. Ndërkohë që mua më po vjera Një vjet ma vuri një vjet. Ja saj tropojës kë- kishë vënë nënt. kështu. Një vjet ma vuri në Foxtrot, ma vure vjetën. Foxtrotin e Po ke qava. Foxi, kërcimi i dhelprës pra. A e qava, E ma nona, men po, atë. Normal. Me kornizën? Po vetëm aty mund të merrje 10. E qava. Mos më rafsh dhe një herë ke dancing, po s'të shklyva. Tash i ke dancing, tash i ta bëjmë Po, All Stars do, do, që do ta dancing. bëjmë All Starsin, e, pa diskutim. Do marrim gjithë ato më të çmendurit. E, pa, tash se s'kërcej më. T'ju kemi edhe një herë përpara. Dëgjoj. Po ti ç'pate me mua, si e ke hallin? Mm, Ngeli me ata që tha aty se Qa thash? që Ta merrni Që janë vesh pa shumë me të- kë flisni. Se po ne s'folëm fare. jeni të bë çik se shumë numra. Të gjithë. Fa, po të gjithë janë të gjithë kurse në unë jam unë. Edhe ti me këtë grupin, ti s'je ti fare, ti je grupi. S'je ti fare, ti je lal komplet i korruptuar në shpirt, në tru, në Nga gjitha. kush, nga kush? Se Nga di. Moza më ka ik atje është bo pateric. Ku me ma thu? Komplet. Me Mozën, a? Po. Mendime të vjetra pas e ti. Është bo pateric. Jo me Mozën, bo, bo, po pateric. Si ka mundësi ve ato që ke me Mozën, të i ke hal. Ç'ne që ke kaq keq? E. Unë se kam keq fare. Problemi është që ju shkoni me paragjykime ndaj meje As dhe në nuk e dini paragjykime. fare kush jam unë, me kë flisni, çka kam bë unë. Dhe erdhi Zoti i Madh dhe solli aty që ta kuptoni, me që jeni shumë të vegjël para meje, dhe para se të flisni, të kuptoni me kë keni të bëni. E kuptove? Me kë kam të bëj? Me mua pa. Që fillove me bo diskutime. Kush jam unë. Diskutim nga që a po e bën. Kush je ti, erë, se unë s'njoh ty fare. Unë Sa ke ti sa këtu s'ke mes ç'të nesh. di. Pse erdhe? Ti më gjete këtu. Ti ç'pun ke këtu mes nesh? Kjo është pyetja. Ma pse Kush je erdhe? ti? Kush Pse je erdhe? Ti ç'do ti këtu? As ka ç'të duhet, as ka pse ta dish. As ka pse ta dish. Qa bëre ti? Bëre na i kështu aplikacion? Aplikove? Qa bëre? U bë një aplikim këtu? Si hyre ti këtu? Qa do ti këtu? Qa vipi je ti? Këtë s'kuptoj. unë. Ç'të do ta dish jo? Ç'a ty në xhep? Si mos ta di, duhet ta di me kë kam të bëj. Jam aq sa duhet që të jem këtu. Po si e? Ke hy me mik? Me mik pa mik, je lart Me poshtë, mik ke jam hy, me s'jam. mik po marrësh. A thu? Po. Pa mi të paktën jam këtu Edhe me atë sysh. notin s'dje me bo tamam. Më pas ke pa. Po të pash, A pa mi, po të pa me e shif këti. As atë s'dje me bo. Atë që do, atë që e boka më mirë e bon të paktën shef. Se gjë tjetër s'bon. Do ma tregosh pse je vip? Ma s'kam arsye pse. Mirë. Më mirë. Ç'të Mos e do të trego. dish? Ç'të do? Trego pse je kryetar komunal, Komunales nuk e bën. se të ri shumë bukur ajo veshja. Humoriste edhe ti. Humoriste jam, baba. E pa pama. Pëlqen. Sonit punën do ja bëj nesër të gjitha. Edhe, Edhe xhama do ja komunale. laj. Po sti lava dhe Më xhama. dëgjon një gjë dhe po iki. Meri të gjithë. Do Sport. ikim gjithë. Nesër Gjithë gjithë. na vën koka. Më dëgjon një gjë dhe do iki. Pas nesër, jo nesër. Pas nesër. Do të them një gjë. Oh, kur a fillon me Mbajti këtë këtë Jo, tash e ka, jo, e ka, e ka me gjithmonë. Ço, pa jo nesër Më shikon sy. Pas nesër do të them një gjë. Po, po, e ka Por, por, mendohu risk. mirë, Po. do të lejko 24 orë, mendohesh. Në rregull. Ndoshta e kape çfarë do të them. Ndoshta. Ndoshta. Por 24 orë do më kthesh përgjigje. Po ose jo. Ta kthej tash unë, po. Jo, s'ta them tani se ashtu e kam gjën. S'mundem se jam edhe unë në pritje. Mirë. Mos na le pa marru cigaren apo. Po ma jep dorën ti iki tani se pi dhe filtrin. Vetë na e gjithë. ftuat këtu edhe ikni kështu tash. Hajde, rri me çun. Natën. Nuk rri me çunin. Ha. Çuni Shy, të shy. shohin ëndër, Shyqyr që që bën ike. komente për mua, Hajde, kim. se di me komplet. Ike, as du të di. S'du ta di, vazhdo, vazhdo, s'do ta di. Adoleshente që shijon të moshë, po e di, më e di kush që po. Vazhdo, vazhdo. Mm, jepi. Tash po marrë në gjë në ekspozitor që kemi. Si jeni? Po dali erë, piva shumë verë, Ngum ne. piva shumë verë. Ashtu, a? Ne mos dy të vogla, po pija po pija dhe ti. Piva verë të kuqe, piva... Provoj të gjitha. Shijo dhe këtë, shijo dhe këtë. U bë verë, verë, verë. Hajde, ik Tash me. po të Do dali- do ta marrëm. Jo, jo. Do shkosh në dhamë. Jo, kam qef të Të bësh lëvizi. lëviz. ha. Bëj Në çik dhomë jemi. lëvizje. Më po vdes atë det lion U pak fikën tualeti. Jo, po, po, jam fik drita, po. Shkoj që më bahen se vdiqa. Këtë, unë.